Gazifikimi i qytetit të Korçës është projekti më i madh infrastrukturor i bashkisë për vitet në vijim, i cili pritet të jap zgjidhje problemit të zonës që është përdorimi masiv i druve të zjarrit për të siguruar ngrohje në dimër. Fal mbështetjes së qeverisë shqiptare, Korça është qyteti i parë ku ky projekt ka nisur të marrë rrugë, fillimisht nëpërmjet studimit të fizibilitetit dhe projektit të ndërtimit të rrjetit të shpërndarjes së gazit. Kryebashkiaku Sotiraq Filo tha se vitin e ardhshëm pritet të nisin punimet për zbatimin e projektit të gazifikimit të qytetit të Korçës. Pa kësaj mbështetje, ne jemi duke punuar me kompaninë shtetërore të gazit të Azerbajxhanit, kompaninë Sokar, e cila është një lider botëror në fushën e gazit dhe sipas safateve që na janë dhënë deri në fund të këtij viti do të bëhet miratimi i studimit të fizibilitetit, i cili do t'i japë rrugën pastaj vitin e ardhshëm edhe fillimit të punimeve. Dy kompani konsulente janë angazhuar për këtë projekt, të cilat janë duke punuar në aspektin ekonomik dhe në atë teknik të projektit të gazifikimit. Sipas kryebashkiakut të Korçës, nëpërmjet gazifikimit do të ulen edhe kostot për bizneset. Jemi fokusuar në projektin e gazifikimit si një alternativë shumë e mirë për të zgjidhur në radhë të parë problemin e ngrohjes dhe aspektet mjedisore që e shoqërojnë ngrohjen, por në radhë të dytë edhe për të mbështetur ekonominë e qytetit tonë. Në një lloj mënyre të rritë kompetitivitetin e këtyre bizneseve, pra konkurueshmërinë e tyre duke ndihmuar të ulin kostot. Përdorimi i druve të zjarrit shkakton problematika mjedisore duke dëmtuar masivet pyjore, por edhe duke ndotur ajrin. Me zbatimin e projektit të gazifikimit, qytetarët nuk do të blejnë më dru për ngrohje, duke zgjidhur një nga çështjet më të rëndësishme dhe të kushtueshme për ta.